Jemi bashk e ndëgjum kështu këngën, e shikum i përmbledhje disa prej vendeve që kemi qenë bashk edhe një ndjenjë e veçantë. Një përjetim që sa herë që shkojmë edhe Eleonor. Eleonor, e di se kënga e ka të vetëm, po edhe mbi gjitha i ki gjitha ato histori, gjitha ato kujtime, gjitha ato përjetime, në fakt, kjo pak është ma e ndishme. Kalun shumë vjetë, ma shumë se 20 vjetë edhe e kom përmend shpesh, po do të prap me e përmend. Besëm që saher e ndëgjoj këtë këngë, jo vetëm se e kom këndu une, saher e ndëgjoj këtë këngë, gjithmon e kam emocionin në njëjtë. Gjithmon në mësillën dhe për kokën time, gjithë vujtja e popullës shqiptarë, vujtja e familjesime, tafërm vetëmi, gjithë historia jo në mësillët për mes kësoj këngë. E nështë ajo veç mu, po edhe shumë atyne cilët vërtet e kanë dje dhe e kanë përjetu atë tragedi të popullit tunë. Leonor, desa, jemi bashkë këtë pjesë këtu edhe ndëgjumë, avritit pafajsia prapë, do të ndalë në atë ka jo video, të realizimin gjithë shkapit, po unë pa tjetër duhet një falenderim una korda, rekord studio për ndryshe Ljumit, ndoshta po e vren s'von cila këngë është. Sepse i kemi punu këngët ekstra, dhe me thonë për emisionin i Kafe me Lavin, është kënga e babit e jotja. Edhe, në fakt, në piano e regjistrume, dhe me thonë, gjithë shka është e punu me këtë pjesë për ty. Leonor, Ljabi, a e din qysh, unë e zdu me të bo me kajt, unë kështu zdu me të bo me kajt. Unë jam faktikisht, unë jam person emocional, e di në krejtë. E di. Unë e kaj për më të voglën gjohë, nështë ashtë keq kjo, po ja që thjeshtë unë jam shumë ndjeshme dhe emocionohem shumë vletë. Po nështë a kjo është edhe shpirti qdo artisti, nuk po flasë për se cilin veq e veq, por që po nisën për historisë jam time, e kom të regu historinë e kongës time vritët pa fajsia, po më duhet me thonë edhe njëherë. Babi im, rahmet shpirti post, e i qoft i lehtë dhe u i Kosovës, a i më ka rikëthy në skenë. Pas vdekjes e ti, natyresht, unë nuk isha mendu që do të këndoj asë njëherë ma. Kanë qenë fjallët e tia, maneti ti fundit, do me thonë takimi jo një fundit kur ka qenë në tropoj, kur më ka thonë, Nora, duesh me bo një kangë patriotike. I thashtë, qysh babë, po përsëritëm, shikus më dërur, më falni që po përsëritëm, po duhet me thonë, se nështë ta ka nga ata që nuk e din këtë histori. Nora, duesh me këndu një kangë patriotike. I thashtë, po qysh o babë, Kosova po digjet flakë, njerës po vdesin, qysh me këndu, qysh këndohet. Tha, qyre qika jame, tha, motivi ma i madhë për një ushtar është kanga. Me kangë, tha, njerëzit shkojnë në luftë. Dhe mandej, në kuadrët kësaj, po du me i falenderu shumë Agim Doqin dhe Edmond Zhulalin, cilët vërtet, me atë kangë, e cila faktikisht ka qenë kërkesa, ndështë dhe fundit e babes tim, po me gjitha të ndështë a edhe, po mos tishin ata që më kanë motivu, ndështë a edhe nuk do t'isha rikëthy. Po do t'a kemë një kujtim të përjetëshëm, po them, për babin, për gjithë këte histori me këtë kangë që më kanë bo ata dy. Nërë, të këtë video vrejhet që ti e merë një lullë prej vorit babit edhe shkojmë të këtë vare i Amel Krastiqit. Kështu e ki bo edhe në Shqipëri. 20 vjetë rada zi e kom bo në Shqipëri. Babi im ka qenë i varosën në Shqipëri, në varezat e Sharës, se do me thoni ka pas 2-3 vore në ndërmjet me Ahmet Krasniqin. Ne kemi shku shumë shpesh. Aqë shpesh sa ne kemi bledhe një shpia, tje po them, pikresht për hatër të babit, me qenë ma afer ati. Gjitha investimet e mija që e kom bo mas luftës në për koncerte, kom pas dëshirë me pas një banesë në Tiran, me qenë ma afer aty. Ma ndej vendosëm në bregdet, kështu ishte fati i shkruar, po që qëllimi ishte me qenë sa ma afer babit. Edhe atë shpesh kemi shku sa edhe tash kur shkojnë do njerë në Tiran për punë të mija, me njëherë
me kujtoj që babi është halo atje. Dhe sa herë që kemi shku, dhe sa herë që kemi qujë lule dhe kurora, gjithmonë, asë njëherë nuk më ka ndodhë, nëse nuk kom pas mundësi me i ble dy kurora me lule, një lule e kom marë dhe e kom qute vorë i batësamet. Sepse vërtet, vërtet, ka qenë njeri i madhë, njeri cilin e kam qmu shumë, e kam respektu shumë, një njeri cilin gjatë kohës luftës kur ne ishim në Shqipëri dhe ishim fare vetëm, na ka vizitu shumë shpesh, na ka motivu shumë shpesh, edhe për mu humbja ti ka qenë po ashtu një humbje shumë e madhe vdekja ti. Nor, ritual i joti, tash është shpirti jot është më i qetë, për shkak se babi është këtu tek varezat e dëshmorëve, është në Prishtinë, afër shokëve të vet të luftës, po edhe për ty një lehtësi pak më e madhe, për shkak se kur përshkojshe, e pam edhe shikuesit, po ulshe me orë të tëra, po rishate. Po që aty ule me mamin, me vllahën, me motrën, me familjen. Për ne është një lehtësim shumë i madhë, sepse 20 vite nuk ka qenë lehtë me marë atë rrugë. Gati për çdo muaj, nështë edhe ma shpesh. Tash e kemi ma të lehtë. Kur është koha e mirë, nuk marim kur gjë me vete, ulemi në barë. Kur është koha pak ma e keqe, marim diçka ulemi aty. Flasim, bisedojmë, rrim, e kemi shumë ngatë, për neve është shumë lehtësim. Edhe unë edhe atëre kom falenderu qeverin e asaj kohë cilëtë jëmë bo se bep po them që babin ne me pas afër. Edhe sot po i falenderoj shumë, sepse vërtet, edhe pse babi ka qenë në Shqipëri, në vendin e vetë, po ashtu, mirë po me gjitha to, na e kemi ma afër. Ma afër. E di që plenë ma qetë edhe plenë ma mirë, edhe kurt e si fëmiu i madhi familjes, dhe me thonë, e kom pas një farë përgjithsie, sepse shumë njerëz më kanë pyt, ti ke mundësi, ti mundësh me marë babi në Kosovë, pëse nuk e merë, faktikisht në kështu në formën private, unë kisha mujtë me marë me njerë babi në pas luftës në Kosovë, mirë po, është dashtë institucionet, që është më herët me umarë edhe me babin, edhe me Ahmetin, edhe me plot luftetarë të tjerë cilë kanë qenë jashtë kufinit të Kosovës, po që u realizuma në fund ajo dëshira jonë dhe unë jam edhe pse vojnë falenderuse shumë. Për jetimi veçantë ishte prekazi bashkë me ty, ku shkove një frym tjetër të ardhë? Për 20 vite radhazi, unë jëmë gjithmonë në prekaz. Gjithmonë për fest të pavarësis dhe gjithmonë për vjetorin e festave të marsis, për rranjën Adem Jashari. Dhe me thonë, këto 20 vite asë njëherë nuk kam mungu për që jenë pjesë e manifestimeve që janë tradicionale tashmë. Një vend historik, një vend ku vizitohet nga të gjithë një shqiptarët kudë që janë anë mbo në botës dhe natyrisht që është krenaria e gjithë shqiptari. Një pik kyqe tjetër të shtrisë qëllinitarët Kosovës e vizistumë. Atë vend ku në fakt sa armatimi ka hy, dhe me tonë, sa ushtari ka hy për asaj pjese, edhe në fakt sëtë i kujtojmë dhe i falenderojmë edhe ata cilët kanë japur jetën dhe kanë humbur betejën në Koshare. Po, për mua është një emocion e veçantë kur shkojmë në Koshare për faktin se aty kanë qenë shumica shokëve të babit tim. Dhe nderë dhe lavdije për jetëshme për gjitha të dëshmorë që janë aty, për Agim Ramadanin, Sali Qeku, në gjithë shokë të tjertë. Natyrisht, nuk duhet, se Kosova ka shumë vare, ka shumë dëshmorë, nështë ane për aqë pak ditë nuk kemi mujtë me i vizitu të gjitha komplekset, po jemi mundu që me i respektu sa do pak disa memorialet cilat kanë lënë gjurëm edhe shenjë të më dhatë të këpopullë i unë. Është një emocioni veçantë ku shkoj aty, është një ndjenjë pak më ndryshe. Shkum Glogjan i vizitove gjithë varesat për undalit të këtë zëti Hilmi, ku edhe shihet në video ku e prejke edhe plakën e ti, përshkak se për të s'ka qenë as pak edhe për të e lejtë. Unë bja fëmiju të është ma e randa për një prind, edhe përveç fëmive që a i ka dhonë për Kosovën, natyresht kontributit ti ka qenë shumë i madhë.
Prandaj edhe humbja e tij vërtet mua ka prek shumë vdekja e tij. Edhe ndoshta kjo ishte, ishte e zemrës, ishte sintoni, po, ishte e momentit, zemrës. E momentit, po i tham gjitha gjana që re. Unë kam qenë shumë shpesh në manifestime në Glogjan, edhe më karoa personalisht edhe me taku, edhe për mu ka qenë një nderë të jem në familjen e ti, dhe unë si Leonor, po dhe ne si popull, duhet vazhdimisht që të mos i harrojmë këto vlerat cilat i trashëgojmë. Nor, e pyta edhe pakës ma heret, Arif Vladin, thash, si kjo flakë që po kallët këtu, a ka pas në një moment që është kallë flakë, Leonora? Shpirti saj? Shumë shpesh. Shumë shpesh. Në kohën e luftës në Shqipëri, kur kam qenë, po ja u të regoj një rast, mami em kam betë shumë e re në moshë. Në moshën 22 vjetë që kam betë pa burrin, pa bashkëshortin, ne kemi metë pa babin. Për neve ka qenë shumë e randë, dhe besoj ma e randë ka qenë për nanën time, sepse ti jesh e re në moshtë dhe ti rritësh 3 fëmijë, Blirta ka qenë në klasën e 4, do me thonë fare e vogël, ma e vogël se Moreja jonë që është sëtë. Ka qenë shumë e randë dhe mami është mundu tjetë e fortë para nesh, tjetë e fortë dhe une shumë rallë e këm patu qoa mamin ta, shumë rallë, për hirë tonën. Edhe kujtoj një moment kur shkova edhe pash në dhomë edhe qajt e kështu me denes. Më shef tas neve, do më thonë, pa e pana. Pa. Nuk kisha rrugë, nuk disha që me i bo, do më thonë, ishte ndjenja, që i thonë mu ka kalë zemre e shpirtja. Do më thonë, kjo është për i momenteve ma të rana nështëta që kujtoj, kur e kom pa nanën, se ishim në një banes me qëra, në një vend ku shumë pak njerëz njenim, përveç aty këtu në i shoki babit, ose në i familjar, ose dikush që vente prej luftës në Shqipëri, telefona nuk keshim, nuk dinim se i keshim antarë të tjertë familjes. Ky ka qenë njën i për momenteve ma të pështira. E shumë e shumë të tjerë, po kjo e mamit më dhemë shumë. Nor, unë e di që ki dashni shumë të madhe. Ki dashni shumë të madhe, ki respekt shumë të madhe. Unë e di që një, personalisht, edhe shqyrpër i Zotit që u jem bo saj sa vite bashk, edhe që kemi pas një shoqëni që shnosh edhe të mirë felt. Kur një të keqe, nuk e kom pas për teje. Kur një të keqe se ki pas as ti prej meje, pse ta ngjo shpirtin që fare e ke edhe ma ngje. Po, sa do që njerëzit mundohen ndështa ndo njëherë e mësë me qëndru afër dikujna, është edhe mëshme. Po, bi gjitha, kur prapë përsëri bëhet bashk, është fuqia prapë që të vjenë edhe respekti dhe dashnija. Një dashnija jo t'ja folë sonte për ty, të një kafe me lati. Kisha dashtë regjia këto momente vedjan, fjallë që i thët për Leonora Jakupi. Parem, na nuk kemi vetëm meqë, onë në karjerën ti me profesionale jom rritë me Leonora Jakupin, dhe pastaj nga bashkëpunimi jom profesional ka kalu në një miqësi shumë të ngushtë mes neve dyve. Jam falëndërues përshkak se ajo më ka gjetë mu shumë të ri edhe shumë të vogël, profesionalisht të paformuar, dhe pastaj edhe gabimet në profesion edhe në karjeri kam korrigjuar me Leonorën, edhe perfeksioni në profesionalizim, në profesionalizëm e kam arrit me Leonorën. Normalisht që është më shumë se një dekadë miqësi edhe më shumë se një dekadë punë bashkarisht. Unë e kom shfrytzu shumë në punën time dhe në jetën time këshillat të cilat i kam marrë nga Leonora, mënyrën e të jetuarit, mënyrën e qasjes në media dhe mbi gjitha karakterin e fuqishëm edhe të fortë të një femne që fare posedon ajo të cilin ndoshta është njëra ndër vetit kryesore të cilin unë e qmajt e lenki. Normalisht që
gjdo shoqëri ka luhatje të saj, edhe gjdo bashkëpunim profesional, po mbi gjitha unë jam shumë i lumtur që ne kemi arrit gati edhe pak na bo 20 vjet pune bashk, kemi bo shumë gjanat bukra bashk, kemi shkru historit modës bashk, që herdo kur dhe ceket dhe potencohet në medion kosovare, dhe kemi qenë frymëzim dhe vazhdojmë të jemi frymëzim për shumë bashkëpunime të tilla si binom jashtëzakonisht i suksesshëm me cilin stili në muzikë ka marrë emër. Dhe për që e dua dhe që më i shumë, Lenke Eden. Drinke, kurse kisha frikë. Nuk e kisha frikë se ajo është kogja shumë i rezervuar për mediat dhe intervistat e tij janë shumë të rralla. Është shumë interesant njohja me Drinkin, do më thonë. Ka ndodhë si ka ndodhë njohja, mirë po. E kom një dashni aqë të madhe për atë djallë, so, nuk e dhja kom ditë me atë regu në herë, se me që shpesh herë dhe keqë kuptohen. Bile këto dashni të mdoja, din ka një herë mu thyë ashtu, aden. Kur nuk klypët fajtori, kush është fajtori. Ja. Po që unë e kom konsideru gjithmonë si një vla, si një vla, si një shok, si një mik, si një njeri besnik, si një njeri tafërt, si një njeri me cilin mund t'i tregoj edhe sekretet e mija matë vogla ose matë mdha, ose cila do të qofshin ato. Do më thonë, kemi ndoa shumë qka bashkë, ajo e vërtet që është rritme mu, po edhe unë jëmë rritme të. Edhe unë e uroj, Valdrin është djallë punëtor, është mbi gjitha djallë i menqër shumë, uroj që për gjitha ambicjet që ka aj, t'i shkon njeta vaj, se që thonë në Shqipëri, sepse e meriton, sinqeresht. Nor, unë kom pas... Ama e ke pa prit, ne do më thonë se kisha prit. Unë kom pas... Drinki, falim dirit shumë. Urime dhe bëbushin e dy që pe fret, unë e po bona teze prapë të më thonë, se Valdrini s'ka motër, e jem shumë e lumëtur. Unë e di dashnin dhe raportet dhe mitësinë dhe gjithë shkapin që ka e di si, Ljabi, unë, nështë ta dhe pak e kom gabi e mështu njetë, unë kur fali dashni, fali pa kufi. Unë nuk kam limitet e njerëzit që i du. Vërtet i du me krejt qanjën time. I dërë me krejt zamën. Unë nuk kam kufizime. Unë mund të mos e pëlqej dikë dhe si flas as njerëzit. Nuk s'jam natyrë që imponohem të njerëzit që nuk i kam meqës të shoku se takoj dikë thjesht kështu. Unë ipëm me gjithë qanjën time tek njerëzit që i kam të shpirtit tim. E pa mundshme, ke që dëj shapinanës në bilim s'paku një mesaj, po pa diova këtë këtë. Po, e duhet. Apo, a ke provu, a? E kom provu këtë njërat e mund qme. Nor, e di që ti një pik dop të ki i morejem, dhe është zotit këtë jetë dhe këtë mirat e zotit, po unë, sinqeresh me me tonë, jam me fatë shumë që të kom një mikesh për zamër. Edhe unë, e lëpë. Dhe bi gjitha, po e thëmë që jeni një njeri me shpirt, mam. Pa marë parasysh njerëzit në njëherë ngutën, vrapojnë dhe komentojnë, po ato i din aji i cili faktikisht ja ki dit gjithmon rëndësin edhe vlerën. Kështu që ty, Zoti mos t'hupë kur, jo vetëm ndoshta që ki bo edhe vazhdojnë me bo për familjen tënde, po ti e shtyllë kryesor dhe është shumë e shumë familjeve tjera që këta kur nuk i dashë më përmendas, nuk e përmendas njëherë. Faleminderit, Ljabi. Tash, na si personazhe publike jemi mësu me këto komentet në përjetët sociale, po fatë këtësisht mami jam e ka hapë një Facebook, që s'ka pas, do me thonë mami, fatë këtësisht. Edhe ajo që ka po pregna ma shumë kur mami hynë dhe kur kona i shkrim për mu dhe i shenoj koment këtës, edhe lëndohet, edhe e shoni dhe te kesh këthy një mesaj, e shom, dela, ty te Facebook e ka këthy, thash, mami, qa ke bupse i ke këthy, nuk mujta, thas, zemra më dhimti, pse duhet njerës me folë ato që nuk e din, pse nuk e qesin dorën zemrë me mendu për fëmite vetë. Është keq kur, do më thonë, për familjarin, se unë për vetit ashtë jo mësu drejtë, me thonë, Ljabi, unë nuk më lëmë për shtipje të gjana, gjithë kush punon për vetën e vetë,
gjithë kush e ka jetën e vetë, nuk në lëmë për shtypje, po, ja që familia në njëre din me u lëndu. Nor, i pash këtë mirat e Zotit zamar? Ti tha, More, ne kom pikën e dopt. Morea, unë i kom dy gëzimin e 2008-ën, do më thënë është pavarësia e Kosovës, po. Ajo dita jonë e madhe, po me 2008-ën ka linë në fund të vitit edhe Morea jonë. Një gëzimi madhë për familjen tonë, do më thënë a i vit është përmbush me dy gëzime shumë të mëdhaja. Unë, se di, është minutaja... Po. A kena ko me fund? Po, kena ko, kena ko. Ani se mire leo për fund. Kena, jo, po e përmbyllim se me ko, asene po urna, po vish falje, vish tuje. Jo, thjesht mi uru shqiptave pavarësin, sinqerisht. Do doja se me që folja për ato mesajet në Facebook ose në përjetet sociale. Ska rëndësi. Tash me që i kemi këtë pavarësi edhe që e gëzojmë që 13 vite, do doja që t'i shihja shqiptarët më të bashkuar. Vetëm atëhere, kur shqiptarët jenë në një trup, do t'a gëzojmë atë lirinë cilin e kemi ndru. Nor, kjo është për ty. Faleminderit. Kjo është pej neve, prej Labi. Jo, dashnia ta ka pru për Shën Valentin të shpia. Faleminderit, zama shumë. Jo, hec të marë për Shën Valentin kur gjë. Kjo është shaj respekti prej Labit, po edhe prej Lulishtës Labit, që faktikisht ka qenë pjesë e jona edhe e realizimit komplet emisionet. Faleminderit shumë. Unë veç di me tonë edhe njëre për në fshnet aty. Faleminderit Labi edhe unë ty të përgëzoj për këtë punë intenzive që bën tash e sa vjet dhe një punë të falëshme e që jenë pjesë e çdo familje shqiptare. Do me thonë, deri tani, kafën e mëngjesit e kemi pim vikendet me ty, tash e tutje do t'a pim në mbrëmje, atë amerikanën si qëta ti. A ma ndryshe koka kja natës? Po, se ndodhë shumë shpesh që për shambull si dëmës ne që kemi pas angazhime tona të shtunave, djelave me uzgju ma vonë, kështu që mbrëmjen që të qysh jemi krejt kështu pranë gjirit familjar, edhe është ma e letë me të po. Nor, unë për të falenderoj, ne do të akohemi prap, me njerë pas përfundimit emisionit, sepse do t'i presë edhe në fund që janë isa me dy kojshiket e nja, do t'i presë dhe do t'a përmbylli komplet emisionin bashkë me to. A zvin tash kojshiket? Kojshiket vin masa ndëjë se nuk pojlo, bashkë kanë gjithë ju aripit, edhe pas a e pime edhe një kafe, edhe pas emisionit bashkë. Ishte klasi edhe një herët gjithë shqiptarve, ku do që janë urime kë përvjetor e qoftë kë një vit i mbarë për gjithë neve, uroj që edhe të gjitha ato parti politike cilat kanë kandidu, do të kandidojnë, do të qeverisin, të bëjnë më të mirën për vendin tonë dhe të duan në Kosovën ashtu si që kanë dashtë breza ma përpara. Shumë zamër jenë. Faleminderit, Labi, shumë. Nor, faleminderit shumë, faleminderit.